rreth 19%. Për 4 orë me radhë parlamenti debatoi nëse kriza energjetike është pasojë e agresionit rus mbi Ukrainën e efektet e tij në tregun ndërkombëtare apo siç pretendon opozita është krizë korrupcioni. Numri 2 i qeverisë Belinda Balluku vlersoi mënyrën si mazhuranca ka menaxhuar këtë krizë, duke vënë duke se çmimi i energjisë për konsumatorin familjar nuk është rritur, pavarësisht çmimit në bursa. Por kryetari i Partisë Demokratike Seli Berisha akuzoi qeverinë se ka shfrytzuar krizën për të vjedhur shqiptarët. Sot në muajin e 10 kemi arritur me rreshjet që ka pasur ky vit të prodhojmë vetëm 2.7 teravat. Sado që do të prodhohet në 2 muaj të ardhshëm, pra nëntor dhjetor, nuk do të arrim as nivelin e vitit të kaluar të prodhimit të kesh, pra 4.49 teravat. Kemi krizën energjetike në treg, ku në 30 gusht arriti të shitej megavatori me 1.040 euro, dhe ndërko kemi dhe thatësirën... Po vildi në mënyrën më të papërmbajtur, sepse si në asnjë vend tjetër ju e shisni energjinë që prodhohet nga digat, tek agjent tregtar tuaj me 40 euro megavatin, dhe po ky agjent e shet në burs me 140 euro megavatin dhe ju sjell ju të gjithë fitimin që keni përcaktuar së bashku me te. Mazhuranca dhe opozita kanë replikuar edhe për mënyrën si është menaxhuar sistemi energjetik i vendit ndër vite. Çfarë bët ju deri në 2013-ën përveç se shkatruat gjithë sistemin? Ju e morët sistemin, e bët copash, i morët hidrocentralet që ekzistonin, i privatizuat në shkëmbim të TVSH-s për shefet tuaja dhe nuk bët asgjë për sistemin energjetik. Janë licencuar dhe ndërtuar nga ajo qeveri, në vazhdim nga sektori privat, për 432 hidrocentrale. Shqipëria ka nisur skavicën, të dashur deputet. Harroja skavicën, kur të mbysish ti dibën, do të zgjohet Enver Hoxha e Beqir Balluku nga varri. Kur s'ke përmbyt dibën ti? Kriza në sistemin energjetik ka dominuar debatin politik në vend, veçanërisht pasi qeveria bë republikanismën për të rritur çmimin e energjisë për familjet që konsumojnë më shumë se 800 kWh në muaj. Për muajin tetor.